FMN shpre optimizmin se Greqia do të bëj hapat e nevojshëm me qëlim regullimin e programit fiskal për të hyrë në rrugën e tur dhe vlerësoj angazhimin e qeveris greke në këtë drejtim. Në ndrejtori FMNs David Lipton në një intervist për stacionin televiziv CNBC, u shpre se fondi beson që kreministri grek dhe ministri financave janë të vendosur të gjenë rrugën e drejt për regullimet financiare për t'i futur gjërat në rrugën e duar. Ne jemi duke u përpjekur për të ndihmuar Greqinë, siguroi ai. Un jam optimist për angazhimin e qeverisë greke, mendoj se ata duan të mbeten në Eurozonë dhe të krijojnë sërish një sistem të qëndrueshëm financiar, tha Lipton, duke shtuar se ekipi fondi do të i fondit do ta vizitojë Greqinë javën e ardhshme. Ndërka ish ministri i jashtëm gjerman Guido Westerwelle mohoi mundësinë që Berlini të pranojë ridefinimin e agjendës së reformave për Greqinë. Un kam një ndjenjë të solidaritetit me Greqinë, por këmb se ajo duhet të respektoj angazhimet e veta. Ne nuk mund të pranojmë një ripërcaktim të axhendës së reformave tha kreu i diplomacisë gjermane nga Hong Kongu.